Ditën kur ndodhi sulmi në Prekaz, unë po kthehesha nga një aktivitet në Prishtinë, të cilin e kishim bërë një ditë më parë. Dhe unë atë natë bëra gjumin bashkë me një antarët të forumit gruas, fakt në kryetarë nga një metë e shalë, të këmotra ime në breg djelit, për shkak se s'kishte transport në orët e vona. Dhe në më njëz, në këthesën, pët njëtën këthesë, sepse ka qenë barikod në këthesën që të dërgën për Klinë dhe për Pejë, Gjakovës, në këthesë që i lidhë tri qytete, në ndaloj policia sërbe. Ne nuk dinim që ka ndodhë diçka në Prekaz, ende, nuk kishim informat. Ata u futën me dorëzat, zezat, në bastisën, në nxorën jashtë autobusit, e rrahën vozicin me kondak automatiku. Mirë për nuk gjetën asgjë, sepse ne kishim qenë në aktivitet dhe nuk kishim dokumente me vete. Dhe me zinë aliruan të shkojmë në Gjakovë. Këmbrim në Gjakovë, pa shë bashkëshortim të mi të rështuar, dhëtë. A ndëgjutë, ndodhi sulmin për kasë, jo për Prekaz nuk ndëgjum, për të na ndodhi në sulm tjetër në autobus. Dhe na pengun udhëtimin, dhe me thonë na vonun. Atër, me njëherë kam shku në objektin e lidhjet demokratike, jemi mobilizu me gra, me njerëz, e kam parë një mobilizim për gjithshëm, po filloj një panik, fillon të mbyllën lokalet, policia sërbe ashtu kështu i mbyllëte, por, por mos t'i përndjekur, do me thonë prënarët e dyqaneve, filloj shitet ushqimi me shumit, ata që kishin para, po ata që nuk kishin, kishin dalë si të hamendo në për rrugë, atër na patëm për detyr të gjitha aktivistët me dalë në terenin e vetë dhe për të qetsuar, se krizë nuk ka, Gjakova ka rezerva, jemi të organizuar, edhe me njerë ma sulmet i me organizu në Gjakov gjitha partit politike, edhe shoqata humanitare dhe e kemi themelu Këshillin Komunal për ndihmë emergjente me iniciativën e Këshillit Republikan për ndihmë emergjente. Tani më për mua nuk kishte risti sepse ishte kryetare e Këshillit Komunal për solidaritet dhe vetëm e mora edhe një detyrë shtesë, por kjo e dyta ishte pak më delikate sepse kishte për detyrë të ndihmojmë ushtrinë çlirimtare edhe të ndihmojmë strehimin e banorëve të dëbuar, sepse kur filloi lufta në Prekaz, veç regioni Gjakovës ishte në luftë, ishin shpërndarë, kishin përndjekur që nga Kosharja, të gjitha fshatrat më të tjerë kishin dëbuar dhe ishin strehuar në Gjakovë. Tani filluan detyrat edhe më të mëdha, obligimet më të mëdha dhe derisa u bë dërgimi kufumeve familjeve u bë grumbull dhe vendosën që ushtria sërbe të varrosë në një grupë masive të ja hubë gjurmet. Në Prishtinë përpunonin pender prejtë dhe atë botë doktor Ibrahim Rugovan, president edhe i LDK-së dhe i lidhët edhe i Republikës o Kosovës, në bashkëpunim me Feme Agonin, me Recep Gjergjin, kishin ndërmarrë një aksion që në kërkojnë nga Gjakova të sigurojnë arkivolet, sepse Gjakova edhe më herët e kishte tradit të i bënd të varrimit me arkivolet. Dhe kishte më shumë zejtarë cilët i punën në arkivolet, po kishte edhe ndërmarja komunale që abrati. Dhe detyra e parë, thirja e parë, ishte drejtuar meje. Isha si kryetare dhe primtare, në bisedën që pata me profesor Agoni, profesor Agoni tha, ne kemi biseduar me kryqin e kuqin ndërkomtar. Kryqi i kuqin ndërkomtar ka për obligim me ju përcel juve deri në momentin e dorëzimit, arkivoleve dhe këthimin. Në regull, tani më nuk kishim ko të mendojmë. Qëllimi ishte që të mos humbën gjurmët, nuk kishte ko për dhimbje apo për vajtime, ishte koha për mobilizim. Dhe tani njëri nga veprimtarët, e Hajdaroga, kishte vllau në ti vozetet me një kamion të madhë, dhe kishte thirë vllajin e tij që Mel Hajdaroga, i cili nuk jeton më, dhe i thotë se ti duhesh të shkosh në Drenicë për t'i bërë të arkivolet. Normalisht që ai ka pranu, sepse ishte mision fisnik, për sigurimin e arkivoleve nuk i kom bërë vetëm unë, për i ka bërë Kryesia e Lidhjeve Demokratike të gjithë në bashkëpunim me kryetarët në ndegve, me partit tjera politike, dikun me dëshire, dikun me dhune, dikun sepse kishim frikë edhe ti jepnin arkivolet,
pse policia u qëndron të afër pronarve që punonin zëjtarve, por ne i realizum të përmbushim numrin e dur për arkivolle dhe të nisëme për drenit. Para se të nisëme, në Gjakov, në oborin e ndërmarit komunale Qabrati, arritin një makin nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Në atë makin ishte profesor doktor Edi Shukryu, kryetar e forumit të gruas, ishte profesor doktor Fatmir Sejdiu, atër në cilësin e sekretarit të LDK-s, ishte Ram Buja, antari kryesis LDK-s, dhe ishte vozici i merë reqita, në më thonë të gjithë në makinën e Lidhës Demokratike të Kosovës. Me ta, erdhe edhe një makinë e kryqit të kuqë në ndërkomtar, me një përfaqësues të kryqit dhe kuqë, edhe ishte për këthysi nga Prizreni, cili punon të ratë kohë me kryqin e kuqin ndërkomtar. I vendosëm arkivollet në kamion, edhe vendosëm të nisemi në përcjellit të makinës e kryqit kuqin ndërkomtar, e cilja kështë e bo një marveqë humanitare, me mbatë konventave ndërkomtare, edhe me makinën e Lidhës Demokratike. Ndërka që në kamion isha ullur unë edhe që Qemal Hajdaraga. Dë persona që përshiheshim për herë të parë. Nuk e kisha parë më parë, sepse i kishte që në supermarket që është marrë me detyra tjera, mirë për vllai i tij ka qenë veprimtar i dalluar. Dhe e luta që majlin, thash, unë e ndezë cigarën. Dhe tani përshkojmë në një rrugë të vështirë. E kisha ndezë një cigarë, ta. Po të ndezë, hapi dritarën, tha, por unë jam me probleme kardiake. E po thash, unë vetëm për ndezi. Ta tërhejtë tymin e cigare dyherë, si kur më bënd të shoqëri, edhe hodha cigare njështë. Edhe më nuk kemi folë asë një fjallë, sepse edhe nuk njëshim, po edhe nuk kishë vend për fjallë. Kaluam një pjesë të rrugës dhe kur erdhëm në Komoran, ka qenë për bloku majtë të mërshëm në rrugën Gjakov Prishtinë. Barikadat e policisë me ato gurë, me thosë, me rjetë, me tankse, me paramilitarë, me policë, të merë. E ndaluan makinën e LDK-s edhe të kryqit kuqë ndërkomtar, naturisht edhe neve. Dhe kryqit kuqë ka të reguar se ne përshkojmë me kryni aksion humanitar, kemi marrë lejen prej prorve të ish Jugoslavis, e kështu më rrë, mirë po policia Serbisë u thotë se deri këtu punon shteti Serbisë dhe komandon. Prej këti momenti, futeni në lakurën e majtë dhe shkoni në drenit, atër aty funksionon ajo organizata paramilitarve, forcave para ushtarake, nuk ka komandë, ushtria, policia sërbë më nuk u dheqë në atë pjesë. Pra ndaj ju merë një vendim. Përfaqësues i kryqit kuqë ndërkomtarë, zbritin nga makina në lutit zbresim edhe na, policia nuk lejoj, u afru të dritarja, dhe me tonë kamionit edhe tha. Unë nuk kam ardhë me vdekë në Kosovë, unë kam ardhë me kry punë dhe kam shumë punë tjera. Deri këto erda, nuk ka sigurime të tje, unë po të rriqem, ju merë një vendim. Unë i thash, profesor Fatmir Sejdiu tha, edhe i di shukryu, që ka përbëjmë, po shkojmë. Edhe ata ishën të vendohë, po shkojmë. Makinën e LDK-s e ndaluan të këthet prapa. Ne vina pytën, do të vazhdojnë? Thash, po, do të vazhdojnë. Nuk ishte rrugë tjetër, ne ishim njësë me kry misionin. Dhe tani kamionin për njësët vetëm, makina, unë edhe që mali, po. Po vazhdojnë makina rrugën, ndërkaq makina e LDK-s është këthy prapa, por e ka gjithë shtegun, sepse në Kosovë ka pasë edhe shtigje që i kam përgatit si rrugë dytësore, tretësore, dhe e gjenë dhe na bashkan gjithë e dikur në kilometrin e teta, për nën pasi undam në përmes të fshatrave dhe bashkohet prap me neve. Dhe bashkë shkojmë dhe të vende ku ishen vendosë ku foma, të ajo streha me gjithëve të familjes jashari, ku në priti të dira profesor Zekrio Cona, dhe në puthin e balë mu dhe vozicin Hajdaraga, ta po që faqen e barë, si kur u qliru shpirtnir. U takum të gjithë bashkë, pak njerës ka pas atë moment, sepse lëveznin,
edhe policia sërbë në momentin e arritjes aty, tha vetëm 15 minuta e keni kohë të ktheheni prapa, shkarkoni shpejt arkivolet, u mobilizun të gjithë, e bën shkarkimin e arkivoleve, profesorët dhe kreacana, për më thët mua dhe edit, po i bëjmë homazhe. Pjesa ma fështirë e misionit tim ka qenë homazhet. Sepse të gjithë ata njerëz i kisha pa, se që të ka ma herët në vizitën e familjes jashore, ata fmi kisha pa që shna pritën, fmi gjallë, vajzat bukra, djemë bukur, me ato floka qurella, me ata sytë bukur, se kur ishin gjallë. Dhe për mua ishte të merë, të kaloj unë pra në aty në fmive të cilët ranë për lirinë e Kosovës e të bëj homazhe, nuk gjeja ngushëllim as fjallë. Vazhduam deri në fund të bëm homazhe dhe u ktheva te komandanti legjendar edhe mjashtari. Për herë të parë u taku më nai, për herë të parë takova dhe Shaban, Hamzi Asharin, sepse vetë në Shaban veç e kisha të parë të gjallë. A dhe mjashtari gjigant, madhështor, si gjallë, i pa dëmtuar në figurë, sepse ka pas shumë fjallë, gojdhëna se jo kështu, jo ashtu ja kanë dëmtuar. Ka qenë figura e ti si kur i gjallë, dhe ka pas një plombë këto. Për me të tjene trup nuk e kemi zbuluar, sepse ne ua kemi parë vetëm fityrat, por me mbeten para syve ata fëmijë pa fajshëm, ishin vrarë dhe kishin mbetur të buzëqeshur. Ajo buzëqeshja atyre, shpresoja se ata do të zgjohen, si kur kishin rënë në gjumë. Ato vajza me ato elemente që vendoshin në kokë, vajzat e vogla për të reguluar flokët, me zemra, me dreza, me qërshiza, i kishin me ashtu flokët gërshetat. Por, edhe kufomat e djegura. Dë thos kishin qenë me pjesë trupit e djegur, kufomat pa identifikuara, të cilat nuk i di dhe sot dhe kësaj dite janë kryer, sigurisht janë kryer ekzaminimet, po ka qenë është shpërndar një arome djegje trupave të një rrët që ishte shumë të mërshme, dhimpshme, pikluse, nuk ka fjallë për të përshkru. Tani, u hapëm dhe primtarë të cilin drejtim nuk kishim ko 15 minuta, duhet të kthejmë me kamion. E dhe shu kryo, me lutë, e ja meni në Prishtinë. E ja, sepse mund, unë e kom kry misionin, duhet të kthejmë gjaku, kom pun tjera. Ajo kishte frikë, sepse tani me kamion ishte më rrezik, por unë kisha obligim se isha penge detyrës teme, mu më duhet ta kryat deri në fund aksionin. Edhe u ktheba me zotin që majlë Hajdaroga, pa asë një fjallë. Kishim fjallë, asaj e sonë, pa më të merë dhe nuk e ditë merë më të madha kohë. Dhe unë ju përgjegja kretarët forumit të gruat, doktor Edi Shukri, se du të kthejmë natërërës dhe u ktheba. Tani rruga këthimit ishte e pa sigurët, sepse kriminellet sërbë edhe pas misioneve që i përmbushnim, atër ata akmireshin neve. U këthyem dhe dikun të ajo këtheta e dolëcit që shkom për Gjakov, dhe më thonë kishim dikun edhe rrët 25 km për të arrit në Gjakov, në ndaloj policia sërbë. Në nëzori ashtë kamionit, e morën pytje vozicin, në rrahën me kondak automatiku të dëve, kërkuan logari prej neve, ku kene qenë ku. Unë e kisha për detyrë të regoj të vërtetën, sepse doktor Femi Agani, akademik Femi Agani, tha, ne kemi marrë leje për mes kryqit kuqë ndërkomtarë, dhe kjo mision dihet botërësht, ka marrë për masa ndërkomtarë, dhe adi, jemi të sigurët. Dhe unë i thash, ju e dini ku kemi qenë. Ju e dini, ne kemi pas lejen, dhe atër ata përveç që nuk kanë mundur të ne pengojnë, të shkojmë atje, u hakmarën neve dyve, se neve në zonë viktima. Në rrahën aqë shumë, sa që vëzitje kishte vështirë dhe të vazhdoj vëzitjen me kamion. Pra po këthim pa fjallë. Dhe unë me kamion shkuva dhere të zyrat e lidhjes demokratike, që të raportoj që e kom kry misionin, po fatkesisht të gjeta dyrë të mbyllëra, sepse shumë vonë. Atëherë ata janë detyru të mbyllin, sepse natën ka qena e lagje pa sigurët,
por përmes mekanizmave ton fizike dhe me telefonat i lajmërova dhe shkoj lajmi. E tani u bë një padrejtësi sepse lajmi që ka dalë, ka dalë se Gjakuva i dërgoj. Gjakuva nuk mund t'i dërgojnë. Gjakuva është qytet që përbët prej banorve, prej ndërtesave, prej pjesëve tjerat, por ka individ që i dërgojnë. Sepse nuk është mirë të fshihet një vërtet. Unë isha person publik, isha veprimtare, isha kryetare forumit Gruz, antare kryesis forumit Gruz Kosovës, i kisha gjitha ato detyra dhe më isha mësu të mirë në pytje dhe më nuk kisha, e kisha harru dhe frigën, jo pëse isha trimresh, po s'kisha ku për të frigu. Dhe me 2-3 fjallë, Gjakuva i dërgoj arkivol, nuk ka rëndësi, Gjakuva i ka dërgu. Por, Mevlyde Saraçi dhe Qemail Hajdaroka. Dhe sigurisht edhe juve ju ka ra, po ka dhe të tjerë, që për dit dhe gjojnë gënjeshtra. Më vjen keq prej familjes jashore, vjen keq prej familjarve të tyre të vrarë edhe të gjallë tani, që më duhet ta përmend, por e vërteta nuk vjetrua, duhet të përmend dhe gjithmonë. Dhe deri sa ta kuptojnë thellë të vërtetën, duhet. Familja jashore nuk ka pagu për arkivole. Nëse dikush ka marë pagesa, i ka keq përdorë. Arkivolet i ka pagu këshilli komunal për ndihma emergjente, bashkë me këshillin për financim që kam funksionu si institucione shtetërore. Arkivolet i ka dërgu Mevlyde Saraçi bashkë me Qemail Hajdarogën. Në makinë të lidhjes demokratike, si që thash, ka qenë kryetarja e forumit Dr. Edi Shukriu, profesor Dr. Fatmir Sejdiu, ka qenë Rambuja, edhe i Mereqica. Dhe kjo është e vërteta. E tani, të ushqehen me të pa vërteta nuk është mirë, sepse nuk bënder familjes jashore, komandantit legendar, heroizmit të grave, fmive, burave që kanë luftu me një ushtri të tërë. Pra ndaj unë ndjej obligim moral, që të gjitha të them të vërteta. E thash nuk kam rri me bukën drenit, në kam pengu. Pa nuk mund të them se unë nuk kam dërgu arkivolet, është e vërtet. Jënë fotografit, jënë shkrimet, jënë dëshmit. Kanë qenë 46 arkivolet? Okay? Jo, kanë qenë 86 arkivolet. Po. Edhe u këthim, do me thonë, atë mbramje në shtëpi nuk ishin informata, që Mail Hajdaroga shkojnë drejtimin e vetë, unë veta të gzyrat e LDK-s, me zjarritat këthim shpisë, sepse ishin diko një 1500 metra larkësie dhe ishte vonë, ishte rrezik sepse këdo që zinin rruga ta rrethonin, por arrita në shtëpi. Kur arrita në shtëpi, po është bashkëshortin tim zgjuar i mërzitur ta i varosën jashorajt. Beogradi kishte dhe një lajmë të rrejshëm, se jëmë varosë. Am fakt kishin tentu të i varosën, kam fillu, por kam pengu veprimtore të cilët kanë qenë negociata, që të varrosën të nesërmen. Pra, unë i kom dërgu arkivullet me datën 9 mars. Dhe me 10 mars ka qenë e caktuar data varrimit. Unë nuk kam mundur të marrë pjesë në varrim, sepse neve nga kanë këthy dhe s'ka pas teori që unë edhe njerë qkoj atje. Por më rëndësi që unë e kom kry misionin tim për ato që kam qenë e përcaktuar. Dhe unë nuk isha guxim të them agimit se unë kam qenë i kom dërgu arkivullet. Sepse kisha frikë që policia më kanë ndjekë edhe vjen derë, edhe tash, edhe atë vërtet mi atë regu agimit, por dikur i thash, agim, të lutem, më si ndëgjoj informatat. Tha, po këta thanë, thash, unë erdha për i drenicës, njësër është varrime, nëse më rrim, të shkojmë me veprimtar, nisëm, por nëse jo, unë e kreva obligimin të. Aj, si kur nuk më besoj, thanë drenicë edhe u këtheve, ishe pa mundë, në qëka që dhe të këthëherë. Tha është ti, beso se më të beso, tha, o nuk është ty që nuk po të besoj, po nuk po i besoj syvet me. Është e vërtet, u këthy të gjallë, tha është po, u këthym të gjallë, sepse u detyrum për 15 minuta e së këthëheme. E tani, ti përmend gjithë veprimtare që i kom taku atë, nuk mund t'i mbajnë men e, të gjithë emrat, edhe pëse më duket se po i shot tani, por e kom obligim t'i përmend a i një shohë, Shola Halimin, bashkë me Minin, bashkë shortin e saj, të përmend këta që kemi shku thash, Anton Nokaj, ka qenë Recep Gjergje, kanë qenë dhe disa antarë tjerë të kryesis, por jo të gjithë sa për proklamojnë sot.
Më thonë me detyrë, me thirrje, edhe me mundësi. Unë besoj se krejt Kosova ka pas dëshirë tjetë atje, për nuk ka pas mundësi. Me rëndësi që ata që është dashtë kanë qenë vend në ngjarje. Por atë, kom taku delegacionin Malisheves, ku kanë qenë dy gazetarët, Cendesko dhe Jusuf Bytyqe, ka qenë edhe Hoxha Fetabekolle. Hoxha Fetabekolle ka qenë protagonist i varrimit. Më bashkë ka pasë dhe tjerë, por unë flasë për ata që i kom pa. Edhe ai ka qenë shumë i lumtur kur kam rrimë me arkivolle me bashkë me Qemal Hajdarogën, sepse Fetabekollin e kam njoft në aktivitet, ka qenë shumë aktiv për para, ka qenë hoxh në komunën e Gjakovës në fshatin, në një fshat afër Gjakovës, në rrugov të Hasit, por ka qenë veprimtar i dalluar, ai nuk ka nejt me petkun e hoxhës të bëj vetëm rituale, po i ka nejt në petkun e aktivistit, ku përveç ritualeve fetare i ka kryjt gjitha aktivitetet. Dhe ka qenë edhe imobilizuar në ushtrin qëllimtare të Kosovës. Pra ndaj edhe fetahu e ka përmend disa raste këtë dhe vërtet, edhe ajo është kontribus shumë i madhë në varrimin e jasharajve, po dhe gjitha ata që kanë qenë pjesë marës. Tani, unë nuk theva, puna ime ishte vështirë, gjithë dhe ditë e ma vështirë. Kërkohet të siguroj ushqime, strehime, veshëmbatja, barnat, kontrolet mjekësore për banorët, që deri sa isha unë jashtë pa u burgos, kishëm rritë dikun rrëth 16.000 antarët familjeve të ndryshme nga treva të ndryshme, po nga regioni i fshatrave Gjakovës, ku përbëshin luftimet. Të gjithë mërshin banetën për 40 minuta. Nuk kishte shansë një familje, dilnim periferi presnim, ka pas mobilizim të jashtë zakonshëm. Dy libra u mbusheshin me shënime, një me të ardhur, tjetëri me rezervat familjeve të ushqimeve. Ka pas makinat pa numër të vullnetar që kanë bërë familjar, ka pas mjekët mobilizuar, është mobilizuar ambulanta në Natërez për vizita. Nuk e di çka nuk ka pas, Gjakova ka qenë si një trup, ka funksionu gjithë shka për mrekulli. Dhe unë natyrisht aktive pa orar. E kemi furnizu Glogjanin, e kemi furnizu Jablanicën, vetë kom shku një Jablanicë me kamion me ushqime, kom dërgu në ku ish fronti luftës, dhe nga rrugova Hasit, në kryetarja frumit gruz nga një me të shala, me veprimtar tjerë, kanë dërgu në Likotë, ku kanë qenë pika, kom dërgu në rekt keqe me veprimtar të ndryshëm, barë në ushqime, veshje, këtë qka ka pas nevoj, dhe më thonë, ushtria cilirëmtare nuk ka pas nevoj për ndima, për përfurnizim, dhe këta kemi kry, ndërkaq, banorët kanë pas nevoj për ndima, sepse kanë qenë gjëvendosër. Dhe tani aktiviteti ushtu, ushtu numre aktivitve, ushtu në obligimet e mija, unë gushtu rreth i veprimtarit, sepse tani më rrashën sy dhe isha në gjdo hape për cilë, për para dërës time ka qenë një sërb, me gjaket me katrorka, i cili ka qëndru para një shitore që shiteshin prodhimet të plastikës, vazhdimisht ai e ka inqizu terenin çdo lëvizje. Dhe policia sërbe i ka pas informatat, po ka pas edhe bashkëpunëtor tjerë cilët nuk i kam njo. Dhe ndodhe një lëvizje në Prishtinë. Në datën 31 maj, unë vinë në Prishtinë dhe shkoj e vizitoj zyrën e kryqit kuqë ndërkomtar dhe kërkoj të lirohen ditë sa veprimtar që ishim burgosër para meje në Gjakovë, si delegacion zyrtar. Dhe pa ditë e bëjnë një takim në zyrën Amerikane, ku takohë me zyrtar të asaj zyrë dhe kërkoj që Amerika të sensibilizoj se Gjakova është në kaos, krejt Kosova, por unë obligimin tim e kisha për Gjakovën. Atë ditë e kishme dhe një mledhje të kryesisë të forumit të gruas në Prishtinë, në lokalet e LDK-s, në Selinë, ku tani është muzej shtëpia presidenta. Dhe mbaroj takime dhe unë i tregova se forumi i gruas në Gjakovë ka vendosë me një qërshor, ditën e fëmive të amba një protest madhe të grave Gjakovës para objektit policisë Gjakovës. Me moto, ndalni luftën, lironi të burgosërit politik. Dhe ajo ishte mbrëmja e fundit, ku që nesërmen duhet të përballesha me organizimin e protestës.
Erdhën media të ndryshme ndërkombëtare, sepse ishin zbarkuar në Kosovë, dhe unë dhe deklarata dikun për 5-6 televizion e agjenci ndërkombëtare, që nesër në orën 11 do të ndodhë protesta në Gjakovë. E morë dhe në informata dhe unë u ktheva atë natë. Kur u ktheva atë natë, një parandjenjë shumë e keqe më shoqëroj. Edhe i thash bashkëshorti ti me agim, thash. Ma mirë të kishin marë ty më burgë se sa mu, thash, se unë vetëm për isho dyrë të burgë, ta pëse. Thash, tani më gjithdo moment për mu është edhe me ofert për burgosje, sepse kisha kryja shumë aktivitete publike, pa u fshihur edhe tani për cilë se ti kisha në gjithdo anë. Edhe a i tha, ca së ty asë mu, thë, më të mërzit se, a i s'ka në ta njerët ma të rëndësishëm se ti edhe unë, po unë dhe si kisha ndje atë, të mërë më brenda për brenda meje. Të njësërmen, në mëngjes, unisa u vesha me veshje terenet. E vesha një setër trypit pak ma trash, i ma trash, e vesha një par qizme pak ma sportive për trasha, u vesha pak ma trash me veshje se dhja që kanë me narra. Edhe me ndoja unë, se tash kur të mbinë, ato tesha do të mbrojnë robat. Për nuk të mbrojnë robat, da jo, kur nuk e mbrojnë asgjë. Tolat e dera, për du me përshëndetjen me rezarë, të mbajzën e mabë dhe ta, mam, ku përshkon kështu? Du kështë i grua? Ta, pëse nuk veshë që si grua? Do t'i prish gjitha saj protestet mabë, ku jenë mobilizu kri Gjakova me rëthin, e ti këtë veshje, kisha dilema, ti të regoj, thash i futët të mirë. Edhe li kështohet, sepse se cili fëmi ndjen dhe mbje për nënën, thash në regullë. Po qka të vishë unë thotë, dhe jam i zhove robat së lemne, të vishëm unë, po me ndoj së lemne zyrtore, edhe të vishëm edhe me këpuca pak ma së lemne, pak jo komode, edhe në dukem si grua. Për tek, dere sa unisa, duka si grua. Tane, unë isa të vazhdoj rrugën për lidhje demokratike në objektin Gjakov, nga shtëpia dhe vajza ime, Valmira, nuk me lëshoj. Unë do të përcel, po pse, unë gjithë mund këmë shku vetë. Do të përcel, më përcel e deri diku dhe i tash këthau. Më shtërëngoj me përqafoj atë shumë. Gjithashtu pranvera ma vogla, ishte 9 vjeqë, dhe me ato përshëndetëm, diamante vetëm kishte dalë në shkollë dhe heroina e shpiu përshëndetëm. Agimi kishte dalë të kryen disa punë tjera të aktivitetit, sepse atë kohë ajo dheshte magazinën e këshillit emergjencave, magazin që bënin furnizimin e ushtrisë shlirimtare dhe dhaj me detyrat veta. Sa po ka dalë, ka ndalu dikush me bicikletë dhe i ka thënë agim ta kanë burgosë bashkëshortët. Në faktu në sa më riva në zyrat LDK-s, për pak qaste, kishin anë i delegacionin në Degës e Skivjanit për të kërku ndima për familjarët. Dhe unë moment po i tratë disa organizata punuse që shisnin mil, dhe i thashtu asigurani Skivjanit milin ma ofër, ju t'ja dërgoni, më pëngon veprimtarët që mund t'ja arrestojnë. Dhe në bitë edhe si për përfutën dy civil deri të hyrja e zyrave të lidhjet demokratike në Gjakovë. Në moment u doli para vozit si fatos e fendia, edhe ata i thonë me Mevlyde Saraçi. Ardhe fatosi i zbehur në tavullin ku bisedoni me veprimtarë, ta me Mevlyde ty po të kërkojnë, ta është në regullë, ta është fatos, po ta lo qantën, dhe në qantë e kisha një letër me 200 emrat e ndryshën barnave, nevojave për furnizimin e ushtrisë lirimtare. Sa për kësha marrë nga femi vula, për ta dërgu në Prishtinë për t'i furnizu frontin e luftës. Dhe për fatimin që mu kujtu që kam atë list me 4 faqet formatit A4, dhe ja lasht atë lutën fshehe këtë qantë dhe ja dërgojnë agimit në shpe. Ta në regullu në nëzora letër njëftimin dhe dola, ata i këshin zgurdullu sytë, me veshje civile, njëri për i tërë e hapi atë kartelën, ta na keme autorizim me të arrestu, ta shë jo, unë vi vetë.
s'ka nevojë me m'arrestu. Tha, na kemi obligim me të marrë. Dhe atë m'arrestu, me vun prangat. Nuk ish halët e prangat, as të burgosja. Të bëja protestës, që ishin mobilizu krit gratë e Gjakovës. Dhe tani protesta u shtëpë në start, u burgosa. Më dërgu në polici Gjakovës, në një thin të papastër, të ertë, muret e mbushura me gjak, më rahen kafshërisht, me kondak, me shkelma, me ato qizmet e tërë të luftës. Pas ta e me dërgonin ku pas kohë në një katin e katër, me ashenësër, në një zyrë të më mërnin e pytje, nga më të ndryshmet. Po ata vetë më mërnin e pytje, sepse unë asgjë nuk të regoja. Për kritë ku në kisha mendimin që ka ndodhë jashtë me protestën. E lusja Zotin të mos burgosën edhe gratë tjera. Por dëshira ime ishte që protestat vazhdojnë. Por për fatë kesh nuk ishte vazhduar, sepse kam bjetu friga, por edhe Serbia ka shtypë protestën. Se ka qenë godzim një protest para policisë. Policia kriminale e na me durnëgje. Por ka qenë godzim edhe vendosë më ri. Për fatë mira, ditë nuk është burgosë asë kusht tjetër përveçmeje. E tani për atë pjesën kërë kanë marë informatën fëmijët e mia, është të mërshme, ata kanë spjegu, ata din ma mirë të flasin për, unë e ditë të flasë për botën time, më shumë isha e thyë e shpirtresht, se sa kisha dhimbje fizike, sepse shpirtresht mu më ndaluan dhe për më të rinë, në vlogë, unë kisha dëshirë t'japë më shumë kontribut, nuk i mungoja vetëm familje, se fëmijëve të me, po për mu ishte Kosova familje e madhe. Dhe unë tani në një këthin, ku ishte temperatura dikun minus 5-16 gradë, ishte shumë ftoft, më bante edhe kohë ftoft edhe jashtë, po brenda në ato këthina, në ato qeli, unë isha me qorape shumë të holla, me atë veshjen së lemne, që më duke si kur jam me mbështjelur me një letër të hollë, kisha e the temperaturë, sepse nga rajet, më, nuk e di, asë qëfar moti për më bënë. Ishte një qëshor dhe ata? Po? Një qëshor. Dhe unë i kisha marrë këpucat, me kisha dërgu motra ime për mes agjensive për para, pra një kohë dhe unë njerën këpuc e hitja nga këmba e ullesha të në karik. Po më ngrihe këmba pa këpuc. Pastaj kër ngrihe këmba e djatë, unë e vendosja këpucën e djatë e hitja të majtën. Ullesha në të majtën, po ngrinë të dhe majtë, ngrinë në durët, ngrinë në nofëllat, to. Pas ta i nëzësha, sepse vinin duke me në tërheqë, edhe në katët e larta duke me rahur, edhe atjen duke me rahur. Dy poletës, edhe një komandant i policisë ma vurë bombën, me sigurës të heqër, mbi kokë. Këndej, më solën bukë, më japin me dhunë. Unë nuk e pranova bukën. Vdekja ishte ma mirë për mune atë ko. Pre tjetoja, me letë ishte të vdekja se sa të torturonin. Edhe kisha ma një vendim, edhe prej natyres, edhe prej lindjes jam një tip që vendimet e mija nuk mund të me thejnë. Mund të me marim, qka kom tjetër, por edhe jetën, po vendimet jo. Edhe nuk pranova asgjë, nuk pranova për veprimtarët, cilët kam bashkëpunu me mu, për terenet, u sola se një grua më vise, që gatuj, zje, i kujdesen për familje, por ata i kishin informatat. 4 dit e 4 net jëmë ra pa më shirë në Gjakov. Me regula, ata vetëm 72 orë ka pas, kanë pas të drejtë. Po ata më kanë majtë edhe një dit më tepë, nuk më ka leju kontakt me familjen, dhe ditën e 4 më kanë dërgu në burgën e Lipjonit. Unë kam qenë në një makinë të blinduar, por e di... Jo, unë kam mendu që në Sërbi, po dhe aty kishte qenë në burgu Sërb, njësoj, kur u dhecet prej Sërb, dhe ishte njësoj, në burgë vdekjes, burgu hetus me i të mërshme në Kosovë. Dhe me dërgun e ndëgjova që tanë që këdu dërgot në burgë, po jo ma tepër. Tane, rrugës dhe gjëja krisma, luftimet përbardoni në për terenet të ndryshme, dhe ata nuk kishin nga të me dërgojnë në Lipjan, me dërguar në burgën e Prizrenit. Burgu Prizrenit dikon në hyrjet e afër
dhe në gjithë kushtet dhe gjykata për drenit, donin të me linin aty për shkak të rrezikut të zyrtarve sërb policor, të cilët rrezikohej jeta atyre nga ushtria lirimtare. Nuk e kishin hallin tim. Por Prizreni nuk më pranoi, sepse tha nuk kemi burg për gra. Dhe u tha këtyre dy policëve që kjo mbetet makina dhe ju duhet ta dërgoni. 2 orë kam qëndru në bër, në atë makinën burg, me grilla, ku kalonin qytetarë të ndryshëm që i mërnin në pytje, po dhe qytetarë tjerë të gjithë më shikonin, unë sigurisht nuk kanë mundur të me identifikojnë, për është pa që dikush është aty brenda, dhe gjatë dërgimit në burg mi kanë lidhur edhe këmbët edhe duart, mos iki, po unë një gru e parmatosër, e rahër, e dërmuar, ku kisha të ikja? Me gjitha të mendoj e rrugës, këto krisma, dhe zotin dhe dikush për ushtarve, të vret këta dy edhe unë të bashko më ushtrisë lirimtare. Po këta, me atë sugjerime që i mërnin me informacione nga baza, me këthyen në drejtin tjetër dhe arritën për mes rrugëve dytësore të me dërgojnë burgun e Lipionit. Unë nuk e di nga më kanë dërguar, sepse kom qenë mbyllën dhe nuk kom më pa rrugët, por kur kom hyrë të hyrja burgut, ashtu me zindiju në këmbe në duar, më kanë lënë të dera që të vuaj ma shumë dhe të burgosër e tjerë të më shikojnë si për më dërgojnë.